Pusho pak, njihuni me opsionin më të ri në Instagram. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shefi I Instagramit, Adam Mosari ka konfirmuar se platforma po teston opsionin e shumë pritur pushoni pak. Ky është një opsion që do t'ju kujtoj përdoruesve se po kalojnë shumë kohë duke përdorur Instagram. Opsioni është menduar pikërisht për atë që mund të supozoni. Nëse aktivizoni, do t'ju inkurajoj të bëni një pushim nga Instagrami pasi të keni kaluar pak kohë duke përdorur aplikacionin 10, 20 ose 30 minuta. Opsioni është pjesë e një përpjekjeje më të madhe për të dhënë njerëzve më shumë kontroll në Instagram. Përfundimisht do të dini se çfarë është më e mira për ju kur bëhet fjalë për mënyrën se si e përdorni aplikacionin, tha Mosari. Një zëdhënës I kompanisë konfirmoi se përdoruesit do të kenë mundësinë për të aktivizuar opsionin, por gjithashtu do të marrin njoftime për t'i këshilluar ata. Testimi I Take a Break vjen në një kohë presioni mbi Instagram dhe kompaninë më Meta, ish Facebook, pasi sinjalizuesi Frances Haugen dëshmoi para kongresit për një studim të brendshëm që tregoi se Instagram mund të ketë një efekt negativ në shëndetin mendor të të rinjve. Adoleshentët u than studiuesve se ndjehen të varur nga Instagrami, por se u mungon vetë kontrolli për të reduktuar kohën e përdorimit të aplikacionit edhe pse do të donin ta kontrollonin më rrallë.